Shoqëria Rajonale e Ujësisë Kanalizime Shkodër SHA propozon rritje tarifave të ujit në Bashkinë e Shkodrës. Kështu një konsumator familjar nga 40 lek për metër kub që paguan, tashmë do t'i duhet të paguaj 7 lek për metër kub me një rritje për 30 lek nga vit 2025. Aktualisht një konsumator familjar çmimin e ujit e ka 40 lek për metër kub, konsumatori publik 110 dhe ai privat 110. Ne mendojmë që në vitin 2025 tarifat për ujin për kategorinë familjare do të jetë 70 lek për metër kub, pra do të ketë një ndryshim prej 30 lek për metër kub për kategorinë familjare dhe gjithashtu 30 lek do të jetë ndryshimi edhe për dy kategoritë e tjera. Për sa i përket tarifave të ujnave të zeza, kanalizimeve të ujnave të zeza, aktualisht çmimi për 1 metër kub është 15 lek për kategorinë familjare, 20 lek për kategorinë enteve private dhe publike. Ndryshimi do të jetë 25 lek në kategorinë familjare dhe 30 lek në dy kategoritë e tjera. Gjithashtu kemi edhe tarifën fikse prej 100 lek për të treja kategoritë, ku mendojmë që 100 lek të jetë ndryshimi në kategorinë familjare dhe 200 lek të jetë në dy kategoritë e tjera. Ndërkohë këshilltarët e opozitës në Këshillin Bashkiak Shkodër dhe qytetar u shprehën kundër kësaj rritje. Ja, me dy pensione, 30 ditë punë. Se kam dhallin të për ta lojtën e kuatin e dytë. Atë e kuaj një rezervuar, baje kodrës. Si kur uji jetë gjithmonë plët atje, në peturinë e ujnëve të zeza nuk bashkohen me ujnë e bërë. Në ujnë e pishën. Si kur është ujnë në presëm prej atë saj depozit, nuk hynë ujë i nëtë më nëmë. Pra jene të konsumu ujë të pistë. Kur kemi rritje të tarifave, të taksave, të gjitha këto, të pohanë, ka një reagim të qytetarve, sidomos në një situatë kur ka një mas malet të njerëzve, ose kur ekziston mundësia për mos me e pagu si shërbim. Është frika që do të kthehet në një lloj bumerangu, do të thotë që bashkia Shkodër në këtë rast do të vjel më pak detyrime taksash që janë të përfshira në faturën e ujit. Domethënë ato do arrinë ajo kategorinë pensionistëve që të përballojnë këtë tarifë. Për arsye se të thënë inflacioni mos ta jetë në rregull, por edhe çmimet e pensionit kanë bërë minimale. Domethënë atë shikohet ajo si normale. Për administratorin e shoqërisë rajonale e ujësisë kanalizime Shkodër Besmi Lezha, kjo rritje vjen për shkak të kushteve aktuale të shoqërisë. Kushtet aktuale të shoqërisë, e thashë teksa përpara, ju nga dëshia për mua mundësia, një në detyrim me e bakë depozantin, edhe me pas mirë kuptimin gjithë secili. Shtresat nevoja janë disa shtresat që mund me përfitu, edhe pse mund të jetë pensionista që mund të ketë. Ka, në që si duhet si informacion e kina të afishumë aty, cila shtresa e marrë subvencion. Andaj ne kena po edhe subvencionin si haft parë, pastaj si dhe lojt kena në detyru me shkullet e nërshimi tarifë. Seancë dëgjimore për informimin e publikut u zhvillua në Këshillin Bashkiak të Bashkive të Qakut Shkodër.